është vendosur në shtetërrethim. Ky është si ishte parlamenti i Koresë së Veriut, parlamenti i Bielorusisë, parlamenti i vendeve diktatoriale. Është i rrethuar në të katër anët nga forca të shumë llojta, të cilat dëshmojnë frikën dhe të merrin e Edi Ramës nga e opozita e pathyshme, nga opozita e cila po mbron kushtetutën dhe përjedhoj interesat e çdo qytetari shqiptar. Ndaj dhe ju lutem, dilni, filmoni në të katër anë dhe shifni, i mos u largoni, rrini ju se u kanë punë me detyrë, pse largohi, ju jini mirë aty. Problemi është Edi Rama, nuk jeni ju. Ndaj dhe shikoni ç'ndodh, shikoni me se merre se si funksionon parlamenti i Edi Linda Ramës, lindës parlamentit, më fani. Lindës parlamentit, se në fakt nuk e di se si është puna, po të ngjashme janë në shumë aspekte. Pra, ju e shifni çfarë dite është kjo. Pse gjitha kjo? Sepse ne po kërkojmë të drejtat tona kushtetuese. Edi Rama, pasi e pa që opozita nuk do jetë më, nuk do mund të manipulohet më, do mbrojë të drejtat e saj, ka shpalosur këtë strategji me cilën e thellon vendin çdo ditë në krizë. Por i them këtu, nuk ka forcë në botë, ju e ndigjuat besoj, që kanë planifikue të përdorin dhe ushtrin. Letë për një loj me skenarin e vitit 1991, letë përdor çdo doj, po asgjë nuk e shpëton atë nga revolta, nga revolta e popullit opozitar për kushtetutën dhe drejtat e tij. Zoti Berisha, do lejoni zhvillimin normal të seancës plenare sot? Ne jemi këtu për të kërkuar të drejtat tona kushtetuese, të mohuara në mënyrën më brutale, por që janë. Dhe interesi në vlerësimin ton i të gjithë shqiptarëve që duan pluralizmin, por janë interesi i të gjithë atyre që votuan kundër qeverisë, votuan për një opozitë të vërtetë dhe jo një opozitë kryetarin e cilës, përfaqësuesit e cilës ta caktoi Edi Rama. Kjo nuk mund të ndodhi. Ndaj dhe urdhoni, do vdete përjashtuar, do vinë sa. Çdo skenar ju do shifni gjatë sot, do jetë një ditë ja si është i rrethuar. Shifeni. Shifni gjithanë. Gjithanë, po përgatiten, duket që të drekojnë këtu këta. Në kohë grevën e urisë kemi alenguar ju. Ajo do vi, ju garantoj, sepse nuk ka donemi. Do të jetë parlamenti vendi i grevës urisë? Do të përzgjidhet dhe ju do ta merrni vesh ndër të partë. Ndër të partë, po. Por njërë për njërë ne vazhdojmë me këto mjete. Ne besojmë se parlamenti nuk funksionon në klandestinitet, parlamenti nuk funksionon i rrethuar me njësi speciale dhe të tjera, parlamenti duhet funksionoj në zbatimin e kushtetutës dhe rregullores së vetë.